Gjithçka nisi me dy penalti nga një për secilin skuadër. Në minutën e 11, Drenica fitoi 11 metër, shpasi Albert Kaçiku i Trepçes 89 e pengoi përpara Mosmanin, duke shtyrë gjyqtarin Besfort Kosumi të sinjalizonte drejt pikës së bordh. E nga 11 metër, shi saktu të reguar se në syka i qejdha e përsin fillestare kuqezinve. 19 minuta më vonë, penalti fituan edhe xhetarët, kur Prince Balde luajti me dorë brenda zonës. Lart e Mini mori përgjithsin për gjuajtjen e penaltis, të cilën e shëndroj në gol. Për kuqezin provuan edhe Balde e Harmon, por rezultati i pjesës së parë mbeti 1-1. Në fraksionin e dytë u pa një loj krejt tjetër me shumë raste shënimi, shumica të vendësve. Vetëm 6 minuta ju deshën skuadrës nga Skëndera që të riktheje përsin. Vilfor Ysa krosoj bukur për Hasan Hysenin që shënoj në portën e i skuadrës së ti. Në minutën e 57, Mitrovica si gjetë ngulljen e barazimit, kur Kaçiku arriti të shënante pas krosimit të Muarem Jasharit. Drenica vazhdoj të ishte më kërkuese, dërsa afër gullit ishin Hasan Hyseni dhe Argent Bardhi, por pa rezultat. E kërkimi gullit nga skuadra e trenerit Ajl Lushtaku sulli rezultat kur në minutën e 85 shënoj Argent Bardhi. Drenica vazhdoj të kërkonte edhe një tjetër gull, dërsa afër ishin edhe Hysa Tahiri e Harmon, por kuqezinve u mjaftoj fitoria prej 3-2. Të që ka qenë një ndërndeshit ma interesante të sezonit që i përket klubit tonë, po besoj që edhe Trepçe, sepse i kemi pas disa debate që i përket ndeshjes, apo lojës se cila s'ka dhe lu ma mirë, po si dhe që tjetë ato le t'i vlerësojnë të tjeret. Ka ndiku dhe ma dhe inkuadrimi i Vilfort Hysës edhe Argent Bardhit edhe i Hysen Tahiri, dhe ma të gjitha inkuadrimet kanë qenë shumë pozitive. Jemi kënaqen me angazhimin e lojtarëve, duke marë parasysh se pe ndeshën, dhe me thanë, veç ekipave që është komponu realisht, po neve na vjen akoma punë që t'jemi në ambicet e klubet e cilat i ka. Me këtë fitore, Drenica anglitet në kuotën e 20 pikëve, teksa xhetarët kanë një më pak.